në një seancë tjetër. Po, zonja Çupi, është para jush ka kërkuar. Faleminderit, zonja kryetare. Sot në rendin e ditës është edhe parashikuar për të diskutuar dhe votuar dhe pika 8 për privatizimin e pronave shtetërore. Unë jam e bindur, zonja kryetare, që propozuesit, deputetët e grupit Partisë Socialiste nuk kanë asnjë lidhje me këtë propozim. Ky është një propozim patjetër i qeverisë dhe i kryeministrit. Ju kërkoj ta tërhiqni nga votimi, ta tërhiqni nga shqyrtimi këtë projekt ligj. Është antikushtetues, është abuziv, është një projekt ligj i porositur. Është një projekt ligj që do të marrë dha ato pak prona shtetërore që i kanë mbetur vendit. Është një projekt ligj për klientët e qeverisë, për klientët që marrin leje ndërtimi tek teatri. Pronat shtetërore të teatrit do t'i jepen privatit për kulla. Është një projekt ligj që i jepet klientëve të qeverisë që kanë marrë deri tani në bregdet me investime strategjike. Investohuni, zonja kryetare, për ta tërhequr këtë projekt ligj sot nga rendi i ditës. Është një ligj abuziv, është një ligj klientelist, është një ligj i porositur, është antikushtetues, shkatron vendin, vetëm kryeministrin do të mbetet nesër, sepse nuk e dorëzon kryeministrin. Çdo godinë shtetërore do të jepet privatit, sipas këtij projekt ligji. Prandaj, zonja kryetare, mblidh grupin e Partisë Socialiste, tërhiqeni nga votimi pikën 8 të rendit të ditës sot. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë një do të shalsi argumentet tuaja. Faleminderit e nderuar kryetare. Unë jam iniciusi i këtij propozimi. Çdo godinë shtetërore do t'i jepet privatit sot, zonja e nderuar. Lutem, nuk të ndërpreva, se unë nuk jam nga ata që kur një koleg deputet propozon një nism, flas në komision dhe gjatë kohës që propozuesi përgjigjet, ikën, siç bëre zotërote bashkë me të kolegun tjetër përveç. Nëse doni të ballafaqoheni me argumenta, dëgjoni deri në fund argumentat. Dhe çka keni të zakon, më lejo ta mbaroj. Fole pra. Kolegja jote foli për dhurim prone publike. Ju folët për çdo godinë shtetërore do të jepet privatit. Ja u thash dha ditë, po ja u them dhe sot. Në rastin më të mirë, jeni e pa informuar. Në rastin më të keq, me ligësi dhe keqdashësi, kërkoni të dezinformoni. Pse nuk qëndruat Komisionin e Ligjeve, teksa jepja argumentat mbi ligjin? Pse nuk dëgjove rastet ku qeveria e kaluar kishte shkëmbyer prona me privatet? Pse nuk dëgjove argumentat e këtij propozimi? Po jeni të paaftë të përballuar me argumenta. Nuk i kuptoni, nuk doni të kuptoni, këtu kam realisht pikpyetje mëdha mbi ju. Edhe në Komisionin e Ekonomisë, edhe në Komisionin e Ligjeve kemi dhënë argumentat. Dhe argumentat të cilat ju shmangët. Ikët nga Komisioni i Ligjeve. Ikët nga Komisioni i Ligjeve. Dhe po ju themi, synimet e projekt ligjit janë të qarta. Po sankcionojmë një të drejtë që është në kodin civil, asnjë gjë më shumë, asnjë gjë më pak. Ndaj, do ju ftoja dhe na gjykojnë ato që na dëgjojnë. Po din fare mirë ato që na gjykojnë. Dhe një kërkesë për ty personalisht, herë tjetër, kur të flasësh për administratën publike, kur të drejtohesh punojësve të administratës publike, siç ju drejtove pa kur farë turpi atyre dy zotrive të nderuar që kanë 25 vjet, 30 vjet që kontribuojnë në administratën publike, peshoj mirë fjalët. Ka rëndësi fjala dhe ka rëndësi çfarë themi. Po kërkoj një ndjesë atyre punojësve të nderuar të administratës që kanë 30 vjet që shërbejnë në administratë dhe i kanë shërbyer qeverive të ndryshme. Sot, hajdeni përballuni me argumentat.
do dëgjoni argumentat që kemi dhënë në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave, ato që dhamë në Komisionin e Ligjeve dhe sot, dhe ka ca njerëz që na dëgjojnë, na shikojnë, përfundoni zotë. Shohin veprat tona që na gjykojnë. Faleminderit. Tash një diskutim, ju bët një kërkes, u shpre 2 minuta kundër, do t'a edhim në votim, jo do t'a edhim votim. Jo, faleminderit, se s'ju kam dhënë fjallën. Tash ju e thatë mendimin tuaj, për eqen, për të reqen. Jo, s'ka replik, nuk ka replik në sqarim, nuk ka replik zonja, jo, nuk ka në sqarim replik. Jo, do t'a edhim në votim. Keni për një të në qështje, zotja Agaliu. Për një të në qështje. Jo, jo, zotja Agaliu, jo, jo, ju e përfunduat mision. Zotja Agaliu, në qëfë është për një të në qështje, zotja Agaliu. Për të një të në qështje. Jo, zotja Agaliu. Jo, nuk ka përgjigje, është, neni është i sakt, një pro dhe një kundër, ju folët pro.